por që janë gati të bëjnë betejë për një Shqipëri më të mirë, të bashkohen Partisë Demokratike, mos të cënohen në mendimin e tyre kritik apo në mendimin e tyre autonom. Me qënë se jemi tek diversiteti, zoti Gjekmarkaj, si e shini një bashkëpunim apo praninë e zotit Meta në protestën e 13 korikut? Do t'jeni pranishëm, do t'jetë kjo një protest gjithë përshirëse e gjithë spektrit politik, dhe sa ko mendoni që mund t'i duhet për t'i laburuar mundësin e një bashkëpunimi, qoftë edhe post zgjedhor, nëse nuk do t'ke ndryshime djetë nga koti zgjedhor që i ka hequr me ko vagonët e bashkëpunimit koalicioneve? Dëmë shë me ju nuk e di se cila është agenda dhe qëfar qëndrimi do të ketë zoti Meta, por e shofë që e në mënyrë ti përbëm opozitën që e mendonë që është opozita e ti e duhurës se pas ti, besoj që sheshi është i malë, ka vend për gjithë, ka nevoj për gjithë, pas një dalim, pas një paradjykim, sa me malë të jetë opozita dhe fronti opozitarë, mendoj që është me shpejt shërohën gjitha plaket e këtë qeverisës në Shqipëri. Një fjallë e vyrë kjo nga një opozitarë, shumë e bukur, sheshi ka vend plotë.